operacion rezultativ, i cili e kishte nismën nga një telefonat e cila vlen një lek ose dy lek. Por që i solli një investim madh policisë dhe publikut dhe sigurisë në tërsi, sepse duke parandaluar këtë ngjarje, si thua, policia kurseu me qindra dhe me mijëra dollar, të cilat do të shpenzoheshin për të hetuar më pas në çështë do ndodhë kjo ngjarje. Dhe kjo është në filozofinë e policisë shtetit dhe nuk është vetëm një rast unik, rast i shkëputur, është në vazhdim e komunikimit dhe të bashkëpunimit të vazhdueshëm të policisë shtetit me qytetarët. Në fakt, më njërë pas sa ngjarje ka pasur një thirrje nga policia shtetit për mesdhënësit që qytetarët të bashkëpunojnë me policinë dhe në raste të tjera. Pse u desh të bëjë kjo thirrje? Këndot bashkëpunojnë në fakt qytetarët me policinë? Unë nuk e shikoj si një lloj mangësie që qytetarët nuk informojnë policinë, sepse po t'i referohemi statistikave të fundit, unë mund të them që vetëm për 6 mujorin e parë të vitit 2019, për periudhën janar korrik, janë bërë gjithsej 353.000 më shumë telefonata, nga cilat një mbi 303.000 janë telefonata sakta. Dhe në këtë kontekst... Këta janë telefonata në numërin 112? Në 112. Për çdo lloj emergjence? Në nivel kombëtar, në gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë, dhe më thënë që t'jemi sakt, shifrat duhen të thënë eksakt, për periudhën janar korrik janë 313.553 telefonata, të sakta. Telefonat, ndërsa të sakta, prej këtyre janë 306.025. I thonë që në ditë ne marrim rreth 1.701 telefonata, ose 70 telefonata në orë. Këto janë për gjitha rastet? Në gjitha rastet, që përfshin, qoftë për ngjarje kriminale, qoftë për aksidente, për dhunë në familje, për shkelje të rregullave sigurimi teknik, për rregullave sigurimi në sigurinë rrugore, për të gjitha çfarë qytetari mendon që përbën një shkelje, ai është shumë janë apo jo? 1000 më shumë se 1000 telefonata në ditë. Është numri i madh. Është numri i madh, sidomos Tirana ka peshën kryesore mbi 80% sepse për shkak të popullsisë dhe dënësisë është kjo normal, por krahasuar edhe me vendet e tjera të kontinentit evropian, kemi një rritje të jashtëzakonshme të telefonatave dhe ne statistikën tonë si polici e shikojmë në atë që besimi i publikut gjithmonë shënon rritje. Nuk e them këtë vetëm thjesht nga observimet e shoqatave të ndryshme të cilat policinë kanë zgjerrë si një organizatë që është e besueshme, por edhe vetëm statistikat tona që në analizën e brendshme të bëjmë, vëmë re që publiku ka besim tek policia, kuptohet është një organizatë që është e hapur, është e monitoruar vazhdimisht, qoftë nga ju, nga media, qoftë nga publiku, qoftë nga faktorët ndërkombëtar, janë një sër strukturash të cilat e kanë vënë policinë në atë pozicion që është tepër transparente në veprimet e saj. Më fal, për pasi pyes tani si menaxhohet gjithë ky fluks telefonatash. Thatë që një pjesë e këtyre telefonatave janë të pasakta, e quaj dot ju në gjuhën tuaj. Çfarë do të thonë? Shko, ne në këndvështrimin ton, filozofinë ton, i shikojmë telefonatat si burim informacioni, kuptohet, dhe veprojmë shpejt për të verifikuar saktësinë e telefonatës. Kuptohet që jo gjithmonë telefonatat janë të sakta, sepse qytetarët ndryshëm, qoftë nisur nga qëllime jo të mira, mund t'japin dhëna të rreme, të dhëna që lindin në bazën e një konflikti thjesht inat, por në përgjithësi përqindja e telefonatave pa sakta është gjithmonë duke zbritur. Njerëzit janë ndërgjegjësuar që duke i dhënë një mesazh telefonik policisë, policia është e detyruar që të veprojë. Nga pikpamja menaxheriale, kjo ka ngarkesë për policinë. Por ne jemi ndërgjegjshëm. Jemi ndërgjegjshëm. Është llogaritur që i numër do të jenë edhe do apo do. Ka dhe telefonatat pa sakta të pavullnetshme, pra pa qëllim. A dikush që gjykon që duhet të vi policia për një ngjarje, policia gjykon që nuk duhet të shkonte për atë ngjarje. Jo, policia është e detyruar të shkojë. Po, shkon, po pasi shkon e kam fjalë. Të shkojë vazhdimisht. Është ka një numër unik me t'u dhënë sinjali nga qytetari në telefonat ose në komisariatin digital, më herë gjenerohet numri unik.
dhe ky numër unik e shoqëron problemin deri në zgjidhjen e tij ose drejt dërgimit përpara organit drejtësisë. Dhe nuk mund të abuzojë polici, kushdo që të jetë, nëse merr telefonatën. A, ne jemi organizatë që jemi, si thua, në punë non-stop, 24 orë, kuptohet policia është pa pushim, pavarësisht është dimër, verë, sezon turistik apo jo, mundet që mos të shkojnë në kohën e caktuar, një kohë që qytetari pret. Qytetari mendon që për 10 minuta duhet vi. Është pak vështirë, të jemi realist në këto gjëra. Aty si organizohet puna në këtë central të 112-s? Keni mjaftueshëm njerëz logjistik? Personeli është, sepse aty personeli vend në sallën e komandë kontrollit është non-stop, ndjek telefonatat, ndjek raportimet e komisariatit digital, i cili nga kolegët e mi të cilët ka qenë këtu përpara, po edhe nga informacionet që ju jepni, domthonë qytetari e di që është një aplikacion i shkarkuar në telefonat, në Android ose Apple, dhe dërgon informacionin me zë, me figurë, si nuk mund të shmangësh dot, plus pasaj telefonata tjera që janë të 112-a, por ne kemi edhe një, le të themi, një lloj telefonate ndihmëse në shërbim publikut. Ka qytetarë të cilët marrin telefon policinë për të pyetur për vendodhjen e institucioneve shtetërore, për spitale, për nga më pyetje nga më dyshme. Është kohë që menaxhohet, është kohë që i kushtohet qytetarit, por i lehtëson shërbimin e tij. Mua më pëlqen, sepse këtu tek ju në studion tuaj kanë ardhur mjaft kolegë drejtues policisë, secili ka këndërshtimin e tij. Mua më pëlqen ta analizoj si menaxher, dhe raporti midis policisë dhe publikut e shikoj si një marrëdhënie midis prodhuesit dhe klientit. Klienti është qytetari, i cili ka paguajtur taksat që unë të kem këtë uniform, të mbaj këtë detyrë dhe polici tjetër të kryej detyrën në rrugë. Dhe në qoftë se ai më informon shpejt, po e flas në rrafshin personal, më informon shumë shpejt, atëherë menaxhimi i burimeve financiare të policisë do shkojë në rrugë të mbarë. Do shkojë për të parandaluar krimin dhe do shkojë poshtë për të marrë masa për parandaluar dhe ngjarje aksidentale, sepse nuk është vetëm thjesht krim, por ka edhe ngjarje të cilat janë ngjarje aksidentale të cilat kërkojnë përkushtimi dhe ngarkesë të policisë. Qytetarët që denoncojnë për te rasteve që janë sinjalizime, pra për gjëra ndryshme, kur janë denoncime që vënë në rrezik datë që e thotë, sa të sigurt ndjen që ruhet anonimati nëse ata i thonë diçka policisë? Qytetarët duhet të jenë të qetë, sepse nuk abuzohet. Policët tanë janë policë të cilët kanë kaluar disa testet të integritetit, kontrollit. Personeli që shërben në sallet e komandës së kontrollit është personeli certifikuar, dhe mundësia e dekonspirimit por është shumë e ulët, por nuk kemi pas rastet të tilla që qytetarit ketë frikë se unë njoftova policinë dhe më krijua një risk nga krau tjetër. Koncepti i frikës, një koncepti i asaj që disa qytetarë nuk duan të identifikohen me spionët, është një, mendoj unë, është një koncept paksa i tej kaluar. Në vendet shumë qytetarë shqiptarë kanë mbajtur nëpër vendet ndryshme të botës, dhe kudo që shkosh do shikosh që janë programe të policisë bashkëveprim me qytetarët, qoftë në Amerikë, ato që kanë mbajtur është neighborhood watching, që fqinja, lagja shikon. Pra, ti s'mund të bësh veprime sepse bie më njëherë në sy të qytetarit, i cili të identifikon që nuk je qytetar i zonës, nuk je banor i zonës, dhe thjesht ai ka koeficientin atë ndjesinë e rrezikut të lartë, e thot po njoftoj policinë. Po ashtu të arrin ndonjëherë nivele që janë pak çuditshme për shqiptarët që vinë nga Shqipëria. Unë kam thënë vetë, ja, nëse ndodhi një ngjarje, nuk dua të sërojmë vetë shqiptar, ne shqiptarët rendim për shkuar te vendngjarje për ta parë çfarë po ndodh. Kemi pak kuriozitet. Ndërsa qytetarët e tjerë po ti thua ka një rrezik, gjen telefonin. Ikën larg dhe do të jetë i qetë. Kemi shumë telefonata dhe nga tuajt. Dhe kjo ka bërë që punësit tanë policisë edhe me përkrajin e kryeministit, po edhe të ministrit, në kuadrin e trajnimeve, kërkohet që të punojnë shumë me gjuhën, sepse turistët nuk është e dinë shqip, ato kërkojnë nga kërkesat nga më të ndryshmet. Nuk kam pasur rastin, kam biseduar me turistë ndryshëm,
qoftë edhe për një faturë financiare që s'ja ka dhënë shitësi, atje ose i ka luetur çmimin. Ashtu ka besuar ai dhe hajde të sqarosh, duhet i përgjigjesh, duhet i përgjigjesh. Si kemi këtë nivelin e anglishtes në policinë tonë? Tek moshat e reja, në më flasë moshat 20 vjeqë e lartë, është një përqindje e mirë që komunikojnë anglisht, nërsa moshat e tjera, po në përgjithësi ato nuk janë në rrugë. Që që vjem të ri, vajzët e reja, unë kam qënë dhe disa kohë në Akademinë e Policisë, janë anglisht folës mirë, ashtu edhe me gjuhë tjera bashkë një Europianë. Mirë, së mund kërkojmë perfeksionin natyrisht, një vend ku nuk flitet në përgjithësi gjuha. Sa pjesë e këtyre telefonatave ose sinjalizimeve përmes aplikacionit që merrni, zoti Doda, kanë të bëjnë me informacione sensitive, si kjo për shembull që parandaloi një vrasje, se ka parasysh një pjesë e mirë janë telefonata normale, për gjëra të ndryshme që nuk shkojnë. Sa janë nga ato ku qytetari vërtet vihet në rolin e ndimësit policisë? Janë, në, po t'i referohem shifrave, janë në kuadrin e disa operacioneve, janë 275 operacionet koduar, prej tyre 123 mbajnë vullën e bashkëpunimit të qytetarit me policinë. Kemi pas një rast. Njofton qytetari për vendodhjen e personit dyshuar, për makinën që përdorte, për targat ku i kishte marrë, të gjitha generalitetet duhet ishte pjesë e grupit, a dhe gjese si qytek, por që ai i dha informacione shumë të sakta. Policia veproi më herë, jo në rastin e kësaj, sepse është rast tjetër operacioni parandalimi, veproi më herë dhe personi u arrestua. Dhe ministri me plot drejt tha, lutem kontaktoni qytetarin dhe falenderojeni nga ana ime sepse kështu nuk e gjenim dot, sepse ishte anonim. Pra, ai qytetar, le të themi, është një qytetar si gjithë tjerë që kontriboi që parandaloi një vepër penale, shpëtoi jetë njerëzish dhe rriti sigurinë. E qartë. Ka shumë raste të tilla, domethënë 123 janë nga 275 operacione, 103 janë me informacion direkt nga qytetarët. Sepse këtu pastaj ka të bëjë shumë besimi i qytetarit tek policia në raste të tilla, se natyrisht në raste aksidenti, sulmi, vjedhje, grabitje, qytetari e di që policia do bashkëpunojë me të. Kur qytetari do socializojë një rast, nuk e di, trafiku të droge, krimi të organizuar, shumë njerëz tentojnë të thonë ç'më duhet mua. Është një marrëdhënie jo shumë institucionale se sa konfidente midis personit. Por shuma e policit, cili u besohet, përbëjnë policinë shtetit. Sepse qytetarë ndryshëm e kanë me rakun që dikuj duhet t'ja thonë. Është një lloj patate e nxehtë dhe kujt t'ja lënë. Dhe kur gjejnë policin, pavarësisht i cili e mbulon apo nuk e mbulon drejtim, mund vi tek unë, tek tjetri, dhe unë e adresoj aty ku është për t'u ndjekur problemi, sepse unë kam besim tek kolekti mi. Dhe shpeshherë kur ka rezultate, qytetari merr, doli fjala ime, kaq thot. Edhe kuptuar që ai është njëri që ndihet i kënaqur, i cili njoftoi policinë. Pra nuk është spion, nuk është si thua me kuptim pejorativ, por është një njëri që punon për sigurinë e tij, që në shkollë mos shpërndahet drogë, në shkollë të ketë rend, të ketë qetësi, prindit i çojnë fëmijët e tyre të qetë rrugës, mos kenë frikë. Por këto nuk bëhen vetëm nga policia. Këtu ka edhe bashkëpunim pasaj me institucionet qendrore, me pushtetin lokal, me gjithë, sepse nuk mund bëj policia kur vetëm punë, sa do që tjetë. Tani që jemi në këtë periudhën e pushimeve të verës, zakonisht kur jemi në këto festat një ditore, si që janë vitjeri e tjera, jemi ne, ju dhe mjekët që nuk pushojnë. Në këto ditët e plazhit, ne edhe pushojmë, po kam përshtypjen ju jeni çik më të angazhuar. Unë them që jam pak më i privilegjuar se kam bërë ca ditë plazh. Ndërsa leadershipi i policisë, gjithë trupa policisë ka qenë i tetë e ngarkuar. Duhet jemi realist, nuk kemi se të bëjmë retorik boshe, por policia ka qenë çfarë mbulon policia? Shumë ngarkuar. Tani aktualisht ju kanë shtuar edhe këtë heqjen e shezlonave nga plazhi. Pastrimin në përgjithësi, domethënë. Policia
pas përfundimit të procesit zgjedhor, i cili ishte i proces tetë ngarkuar për policinë, të vinë një periudhë me menaxhimin e mitingjeve, me menaxhimin e tingjeve, me bllokimin e rrugëve, të cilat për hir të vërtetës dikur bllokimi një rruge jo shumë të rëndësishme është quajtur veprim taleban, sepse të bllokosh rrugën do thotë ti cënosh aty interesin dhe sigurinë tjetrit, ambulanca, fëmijët që shkojnë e gjithë. Por policia ka përballuar, dhe aktualisht policia ka në fokusin e saj gjithë menaxhimin për sezonin turistik, që qytetarët të ndihen të qetë, të relaksohen, shqiptarët të huajt, të gjithë ata që vinë, dhe për këtë duhet që policia të qëndrojë 24 orë në këmbë. Përveç detyrave të tjera të cilat janë rutinë, por qoftë edhe lufta kundër informalitetit, për rendin dhe sigurinë, për ndërtimet pa leje, lufta e vazhdueshme kundër kanabis, është luftë e cila është te tash jemi në favor, por vazhdojmë dhe ta mbajmë sepse si thua që është një përpjekje e vazhdueshme që ne mund ta heqim nga vëmendja. Ky sezon si ka qenë vazhdo pse të jeni me shërbime drejt dikut përforcuara në pikat e në qendrat më të mëdha të turizmit. Ka qenë i qetë deri tani si sezon? Deri tash rezultati si shpreh deri tani. Po, deri tash ne në sikur s'ka pasur raportin ditor, në raportin ditor që përgatitet nga drejtoria e menaxhimit, një zë i veçantë në raport për është problemi i menaxhimit sezonit turistik. Nuk ka ngjarje të cilat trondisin ose i bëjnë që turistët të largohen, kuptimin e saj. Policia është në këmbë, vepron me aq sa ka mundësi që të shkojë të japë ndihmë në çdo rast për qytetarët që kanë nevojë, qoftë edhe duke shpëtuar jetë njerëzish, me varka, me anije, me mjete lundruese, por edhe në tokë. Kanë qenë njerëzit kujdesshëm apo s'ka pasur dhe tash nëse ato njerëzit janë kujdesshëm na kursejnë punën ne, se do çojmë do investojmë vend tjetër. Pastaj nëse thret se ka një gjë, ne themi taksa paguesit. Taksa paguesi në filozofinë e tij të kërkon shërbimin, thotë kam dhënë taksën. Por në fakt ne i shërbim dhe atij që është taksa pagues. Janë grupe vulnerabël, janë njerëz ndërcak, të cilët e kemi pas rastin janë përplasur nga makina ose janë gjetur të dehur, tërëzuar në tokë, kemi quar me helikopter në Tiranë. Është investim, është... Në fund të kësaj bisede, a keni unë një mesazh për qytetarët? Mesazhi im për qytetarët është ai që është dhënë nga ministri, nga kryeministri përpara, por edhe nga drejtuesit e tjerë të policisë, që ne i mirëpresim telefonatat dhe në çdo orë ditës dhe natës të na falin nëse nganjëherë edhe vonohemi, sepse mund të jemi të zënë në shërbim tjetër, të na falin edhe nëse në një polic punojësh policie përgjigjet jo me kulturë, duke marrë parasysh nuk do t'i mbroj, sepse edhe stresin punë bën nganjëherë që edhe irritohen, por qytetari do shërbim. Ai nuk do të di, ai gjithmonë klienti ka drejtë themi ne. Me qartë. Mirë, falenderoj që ishit me ne në studio. Ju falenderoj dhe juve.